En què tenen dalt del seu no com Mirëmbrëma kudo që të ndodheni, mirëmbrëma. Bëhet fjalë për grupin e baletit të Rozafa Palas, është një band bullgare. Mirë se erdhën në Kombinat Show, nuk dini asnjë fjalë shqip, apo jo. Nëse. Faleminderit për prezencën tuaj. Sot do të flasim si gjithmonë për shqiptarët, po do të flasim për ca shqiptar të çuditshëm. Dhe duhet që në fillim të emisionit ju tregoj një gjë shumë të vogël. Janë dy zara. Është një nga shpiket më të lashta të njerëzimit, të cilat kanë rrotulluar botën dhe ka plot njerëz të cilët kanë shpenzuar prej tyre po edhe në mënyra të tjera. Në fakt do të flasim për lojtarët, do të flasim për lërat e fatit, do të flasim për atë që ka quhet sport, po e quajmë psikologjik, për pokerin, për letrat, për mënyrat nga më ndryshme që njerëzit zbaviten, për bingot. Pra do të flasim me një fjalë po e quaj banale për bigjozin.
Por në fakt, njerëzit që i kam thirrur sot nuk janë ata të vërtetët, nuk janë ata të smurët, sepse do të flasim për dukurinë sociale që i ka shkaktuar e gjithë loja e çmendur. I pari që do të ftojë në studio është administrator i Met Corporation, i cili ka një web online, interbus.com, është producent, ka qenë skenarist, vazhdon të jetë aktiv edhe në jetën mediatike. Bëj fjalë për Gens Pularën. Gens, mirë se erdhe në studio, Met Corporation, mirë thash? Met Communication. Met Communication, kërkoj ndjes. Gjithsesi... Thelbi është i saktë. Gjithë, ju keni një web në online e internet i quhet interbust.com dhe është një tentativë për të krijuar median e basteve, nuk ka të bëjë me bastëvënien, por me asistencën që i ofron lojtarëve të basteve përmes internetit. Do të flasim pak më vonë për këtë. Okay. Ndërkohë do ftoj një aktore, mjaft e këndshme, një mikeshe jona, e cila është mjaft e suksesshme në këtë moment edhe në skenë, por që gjithsesi është në një farë mënyrë dhe ajo lojtare. Flas për Monika Lubojën. Mirë se erdhe Monika në studio. Luku jashtë zakonisht i këndshëm. Besoj se do të flasim për lojën, por do të flasim edhe për artin që ka lidhje me lojën apo jo. Se do të themi të vërtetën që tek e fundit janë mjaft libra të shkruara, pjesë dramatike, filma të ngritur vetëm nga loja. Një tjetër i ftuar. Edhe ky është aktor mjaft i njohur, mjaft i suksesshëm i skenës, por ndërkohë është një nga regjisorët më të mirë në moshë të re, i cili sapo ka vënë edhe një nga premierat më të diskutuara në mediat shqiptare, bëhet fjalë për Kabilën e Ëngjëve, është një pjesë teatrale e vënë nga kompania Princi i Vogël, që flet për trafikimin dhe aktorët, një pjesë e tyre janë vetë vajza që e kanë vuajtur këtë. Megjithatë sot do flasim për një tjetër gjë. Ervin Çuli. Ervin, më mbroma, mirë se erdhe në studio. Urim edhe njëherë për pjesën. Faleminderit. Mbasi mbaroi premiera, çfarë bëre? Për të luajtur nuk kam luajtur. Nuk e luajtur. Gjithsesi ke mbajtur ankthin e saj apo? Ka qenë vërtet. Do të flasim për një gazetar, i cili ka qenë edhe më përpara në Kombinat Show. Është prezantuar atëherë për të diskutuar rreth shtypit, por sot do të flasim për dukurinë dhe për eksperiencat e tij personale. Flas për drejtorin e gazetës Albania, Ylli Rakipi. Mirë se erdhe Rakipi në kombinat. Nuk jo. Mirë se erdhe në kombinat. Vetëm drejt. Kjo është durata ime për ty. Ndërkohë, kjo lojë nuk është thjesht zbavitje, por ka dhe momente që nga kënaqësia mund të kalojë dhe në vesë, mund të kalojë dhe në smundje. Pra, ka momente që njerëzit mund ta kthejnë pastaj qëllimin vetvete dhe mund të shkatërrohen plotësisht, më ka dhe anën e vet tragjike. Pikërisht për të diskutuar në lidhje me këtë pikpamje, po dhe se si rehabilitohen këta njerëz, un kam ftuar një mjek psikiatër mjaft simpatik, Lefter Sinani. Mbrëma zoti Sinani, mirë se erdhe në studio. Ju e vetë keni luetur? Rallë më jeshtë në shokë në luetur. Do më thë nuk e jashtë eksperiencës. Nuk fitë enorme, do më thë një të smundjes. Her pasere, kur flasim për politikanët në Shqipëri dhe për jetën publike, mësojmë që ka shumë gazetarë, ka shumë artistë, për ka dhe mjaftë politikanë të cilët nuk kanë qenë të këqinë si luetarë, ma tje vazhdojnë të kryen aktivitetin. Kam kontaktuar shumë prej tyre, jo të gjithë kanë dashur të vinin sot në televizion, sepse nuk donin të zbuloj kjo anë intime jetës tyre. Me gjitha të, ka ardhur një deputet, i djathë, i ballit kombëtar, gazetar dhe ky, Shpëtim Roqi. Mirë se erdhët edhe ju, zoti Roqi. Mirë mbrëma të gjithëve, me gjithë se... Urdo? Më shumë viktima se sa... Gjelat. Gjelatët sot kanë dashur vetëm të ishim prezent nga ana, po e themi, virtuale,
po i quajmë xhelat në thonjza. Në thonjza. Rozava Palas na ndihmoi me prezencën me anë të balerinave bullgare. Megjithatë, do të prezantojmë edhe një tjetër të ftuar, ndoshta pak më vonë, është një surprizë e këndshme që do ta kemi edhe atë në kombinat. Gjithsesi unë mendoj që fjalën t'i hap Altinit. Banda Altin Sheut edhe përsëri mik, violinisti Alban Tahiri. Mirë se erdhe Alban. Dhe të uroj të të kemë sa më shpesh në studion. Ndërkohë pra, surpriza e fundit për mbrëmjen e sotme, është një studente e dramës, por në fakt është këngëtare, ka dhe ajo eksperjenca loje, ka ardhur pak me vonë sot për arsyen se ishte duke ndjekur dhe ajo leksionet në akademi, apo po bënte prova. Gjithsesi, Anjeza! Ani besoj se ndiheni më mirë të gjithë atë. Anjeza, mirë se erdhe. Faleminderit. Më kanë thënë miqtë e tu që ke luajtur në Gjermani, më kanë thënë. E vërtetë është? Më kanë treguar që ke qenë edhe ti e pasionuar vetë mbas lojrave të fabit. Ja, ose është e vërtetë. S'është e vërtetë, më kanë gënjur thua apo më ngjitur? Nuk jam as pak. Nuk jam e pasionuar mbas lojrave të fabit. Po e ke provuar në? Kam luajtur. Ke luajtur. Po jo. Okej, okay, po, pse, zoti Rakipi, njerëzit luajnë? Cila është arsyeja? Mund të ma shpjegosh për të fjalë? Po, unë besoj që, dhe ju e dini, në më dhënë që lojrat e fatit janë të vjetra sa bota. Qështja është, mendoj unë, kur ngatrohet loja e fatit me mashtrimin. Në më dhënë, kemi një diskordancë mes... Kur fillon trukimi, e keni fjarë? Trukimi,
Dhe ne jemi një realitet që jemi përballë një fenomeni tjetër, jo lojë së fatit. Fati njeriu ndodh një herë në jetën e vet, shkon e provon në një kazino, në një lojë tjetër fati. Dikush fiton, dikush humb. Para se të arrim te trukimi, është, se do merremi një pjesë të mirë të emisionit me trukimin. Te pyetja juaj, domethënë unë mendoj që ka një kategorizim. Domethënë në mënyrë masive njeriu shkon dhe e provon fati. Kur e keni provuar ju për herë të parë? Mua më ka ndodhur jashtë kur kemi dalë jashtë Shqipërisë për herë të parë, kujto duhet të ketë vitin 1992 në Danimark, një grup gazetarësh. Kemi hyrë me një kolegun tonë që i kishte bërë shpesh atë rrugë. Kemi provuar fatin në kazino. Njeriu që na udhëhiqte grupin, dinte të luante, sigurisht ne nuk dinim. Unë bashkë me një kolegun tim preferuam që të ktheheshim në dhomë dhe në qoftë se ai do fitonte të na futte poshtë derës 10% fitimit, mua dhe një kolegu tjetër. Kështu ka qenë era e parë për. Pastaj keni vazhduar jashtë apo kur u kthyeni në Shqipëri? Ka ndodhur, ka patur raste që jashtë të provoj këtë. Kam hyrë edhe në Shqipëri, por më ka lënë një shije tmerrësisht të keqe. E di. Për pyetjet që ju do të ne konsumojmë pak më vonë. Konsumonim më vonë për arsye të tjera. Unë përgjithësi kam një pyetje shumë të thjeshtë, unë jam dihet, jam tifoz me Juventusin. Dhe dje luante Juventus Inter apo? Po. Në minuta 94 Interi barazoi. Po. Ndërkohë që në njerëzit që frekuentojnë edhe ambientet ku jeni të vendosur ju, vinin baste online, pra live, gjatë gjithë kohës. Pa. Ka pasur humbës dje në minutën 94? Në minutën 94 them se nuk ka pasur, sepse shumica kanë parashikuar barazimin, dhe kanë lozur me të dy variante, dhe me X-in dhe me fitoren e Juventusit. Dhe këtu është diferenca me disë basteve sportive dhe ati probleme që gritë të villit, do më thënë. Sepse baste sportive janë një kategori më pastër, ku në bazë të informacionit varet dhe suksesi i lojtarit që luan. Lojtarët i ofrohen tre mundësi dhe njëra nga tre mundësi do dalë realisht, o fitoria, o humbja ose barazimi. Kështu që nuk ka një mundësi të katërt për pronarin e kompanisë. Megjithatë, prapë do të flasim për trukimin se qarkullojmë fjalë që ka goxha. Në sport trukohet shumë, por në dëm të kompanive, jo në dëm të kompanive. Po. Një pjesë më të madhe në dëm të kompanive. Shqiptarët janë lojtarë të rregullt. Iniciativa ime, do më thëmë, me Interbas.com është të stimuloj lojrat në internet. Cila është kategoria që duon? Administrat? Njërës stresës mesme? Është 1% e gjirës së basteve, që aktualisht luat në internet, kurse në nivel botëror është 30%. Që luan online? Luan online. Kjo në Shqipëri është e ullët, sepse nivelli përdorimit të internetit është shumë i ullët. Maradhënjet financiare online janë të pamundura për arsye të mungesës së infrastrukturës, kredit kartës. Kështu që luajnë ata njerëz të cilët kanë besim të dërgojnë para me Western Union apo bank, dhe ata që kanë një kredit kartë. Sa lloj bastesh vjen? Fjala vjen kur zhvillohet ndeshje futbolli, përveç njësh barazim dhe dysh. Dgjoj, online kompanit janë me dhjetra dhe gama e zgjedhjes është e pafundme. Kështu që thonë se bastet të çmendura që s'kan lidhje me realitetin. Bastet të çmendura janë për shembull, si janë të çmendura, po janë jo sportive, është përçmimet Oscar që janë tashin në fund të shkurtit. Të gjitha kompanitë kanë nxjerrë kuotat për aktorët dhe për regjisorët. Kush fiton Oscar dhe kush? E shef Monika? S'bëjmë pjesë ne. Jo, ne normal që nuk bëjmë pjesë, por pastaj një ditë bukur mund të jemi dhe ne aty na lëre. Shpresoj. Ju e vetë çfarë eksperiencë ke? Unë. Po ju kruap aty afër teatrit Bingoja jon. Për e para jo kurioziteti që të shtynë, do më thënë të aprovosh, vajta dhe unë njerë. Isha me dy shokët e mi, të kino studios. Them të drejtën kili jam abitur shumë, sepse kur jam futur, kam parë njerës që bërtisnin, që qanin, që gëzonin. Njëri thosht e seri, tjetëri thosht e bingo, dhe unë që shënoja një dy rreth si mund të queshim, por që s'kisha fatë. Nuk kam asë njerë fatë, dhe më thëmë. Edhe këte e lidhe dhe me ditë lindjen time, se e di që numri 13 është numër tërës. Nuk e di, është tërës doktorë numër 13, apo është?
kjo varet, domthonë ka persona që e kanë për tërës, ka persona që janë që e kanë për shans, sepse numri 13 për shembull në Itali kur bëheshin skedina që i kapshin të 13 rezultatet 13 që ishte shans. Ka njerëz të tjerë që kanë numra të tjerë që i kanë për shans. Unë vetëm për shembull kam numrin 19. Lojtarët janë bestyt? Po da. Lojtarët janë bestyt, kanë ka njerëz praktikisht që kanë praktikisht janë bestyt praktikisht. Më që kanë fiksimet e tyre. Për shembull Ervini kur vendos të luajë, filloni lëviz gjërat e veta këtë do vë këtu, këtë atje, këtë këtu. Përkundërzi në përgjithësi që nga se kam përshtypjen që Ylli ka thotë që kam qenë një herë jashtë edhe atje atje, apo kam përshtypjen që ky sport i keq nga një herë fillon që në fëmijëri edhe fillon që atëherë që mbaj mundun i kpusni më do kopsa dhe xhaketave baballarëve për të lutur me kopaca. Pastaj me Zara, me pulla. Kam qenë një koleksionist, jesh zakonisht i një fan si madh i pullave. Edhe pastaj me kalimin e kohës, sidomos mbasi të zonave në 24 orë nga jeta i gruaje, për shkakun, ti fillon të bindesh që nuk është edhe kaq e keqe. Se ndodhe edhe kështu, siç ndodhe aty ke Zvajgu. Dhe them vetëm time unë nuk kam natyrë që të kem fiksime. Përkundrazi, në përgjithësi nuk kam dhe nga ata që shkojnë për të fituar, ndoftë kjo është një e keqe tjetër, e dyfisht. Po pse shkon? Po, shpeshherë njerëzit shkarkojnë energji të tepruara, unë jam një natyrë që kam energji të tepruara shpeshherë. Shkarkojnë streset e tyre. Ti shkon on protest, on kazino. Protesta dal pak më përgjithësi. Se zëri përpiqem ta ruaj për një vend tjetër. Po kam përshtypjen që për këtë sport të keq, domethënë, shpeshherë çiko, ndoshta është fillimi i emisionit dhe mund të jetë një pjesë e konsumuarit mbrapa, po duhet të thoja që është sport i keq për një arsye, sepse vërtet është ja duhet të sqarojmë, nuk flas për lojën me letra, një lojë komune dhe elitare, sepse në përgjithësi pokeri me letra është një lojë elitare, që në përgjithësi njerëzit si të mshesin shpeshherë dhe snobizmin e tyre. Pokeri është një lojë që kanë qef të mësojmë femrat, të mësojmë politikanët, të mësojmë të gjithë, është një sport paksa elitar. Ndërsa lojërat e fatit dhe sidomos këto që janë më banalet, në përgjithësi janë lojëra që i përkasin një kategori shumë të varfër njerëzish. Edhe në Shqipëri, po të vëshëre, ato rrjepin deri në atë kuantin e fundit, do me thënë, të gjithë njerëzit e varfër, të cilët në përgjithësi gjithë, atë s'kanë shumbin, dhe atë të fundit fare që kanë, do me thënë, përpiqen të shkojnë edhe ta radopjojnë, ta katërfishojnë, ta tetëfishojnë, pastaj, me një shpresë që nuk vjen asnjëherë. Ja, për shembull, Zoti Roqi është lojtar klasik, luan me letra. Kam luetur me letra që në gjimnaz, që me qënë një grupë shokësh. Fatkesisht ishim të katër që binim kitarës, dhe pasim masë linim kitarët, merim letrat edhe me ato kursimet e voglet të dzënësit apo studentit më vonë. Kemi provuar dhe më vonë, kur kemi pasur diçka më shumë mundësi financiare, por këto lojnat e fatit që të quhen sot klasike, këto makinat, ku si thotë shoku im, një shqiptar shkon përballet me 11.000 kinez edhe nuk fiton asnjëherë. Se s'mund të fitosh me 11.000 kinez. Pse nuk mund të fitosh me 11.000 kinez? Pse ajo është llogaritur që të fitoj 11.000 kinez, ti je shqiptar i varfër. Është dakord Rakipi me këtë? Ke fituar ndonjëherë? Ndoshta ju lut janë dukur 22.000 kinez, po. Ose më thuaj, në gjofë se nuk është sekret, sa mund jetë shuma me madhe që ke fituar? Nuk ka rëndësi, në më thonë, unë jam të ideja e Ervinit, që thotë që në momentin që loja e fatit kthehet në profesion, kjo kategori njerëzish, si që mund të spjegoj dhe doktori, ka mbaru punë dhe ka probleme serioze me doktorin. Doktorin do t'a pyesim brenda. Jo, jo. Në më thënë, në momentin që këtë profesion në gjithë botën... Në zërë për jush nuk do t'jetë pacientit. Në gjithë botën, ka një kategori, ka njerës që kanë, që vriten, që vrasin veten, ka njerës që mbeten njërës të pasur, që mbeten pas një gjë.
Në momentin që kjo kthehet në profesion, kthehet fiton të gjithë elementet e smundjes, këtu ka mbaruar dhe njeriu. Do na ishte njeri me një gjendje shumë të keqe se se të smurë dhe lojve tjerë, drogës apo të... Pra, unë i mbetem partizan ides që po të shkosh në përëndim, shumë, si do mos shtetet e bashkuara, në mënyrë masive njerëzit shkojnë, provojnë një... Edhe një gjeton, luaj një gjë. Kujë filluar nga 100 darka dhe deri të si pas mundësive që ka njeriu. Pra, gjithmonë kemi një kategorizim të kësaj që e quajmë loj fati. Njeriu që shkon e provon një fest, kthehet një kazino, provon një gjithë të tilë, dhe njeriu që ka kthyer një gjithë të tilë në profesion dhe ka humbur çdo lidhje me botën, mua më ka ndodhë të shoh njerëz të kësaj kategorie. Më ka ndodhë për shumë, po të... unë jam shkoj shpesh një Formula 1-ën, kur fillon kjo edicion çdo vit. Më ndodhë në Vienë që më qonë, më ka quar se tani e hoqin këtë cirkuit, në Spielberg, 250 km lërg, ku është cirkuiti, një shofer që taksie, kroat, i cili ka humbur gjithçka dhe tani është një taksist, ai ka qenë pronari disa dyqaneve, ka qenë pronari disa vilave, dhe tani është një taksist i zakonshëm, qonë sjell pasagjer. Vetëm ka kjo histori. Pra, kemi dy kategori. Qytetaria, njerëzit në përgjithësi që shkojnë dhe provojnë fatin e tyre, dhe një kategori e cila i krijon situatat vetes, është përballë një smundje të rrezikshme, e cila, siç e tha Ervini, e dërmon, e shkatron atë. Po ja, fjala vjen, ti gjen se ke humbur apo ke fituar? Si lojtar. Unë që kur ndaj baset nga lojët e fatit, pranoj që në këto jam humbës dhe mbaj një orë në formën uletën në kujtim për të parave që se janë më. Kështu që bile një nga arsye që po mere me median e basteve është që të kompensoj atë energji që kam për të luajtur, duke marrë afërsisht me diçka për njashtë. Kam një përshtypje në këtë që tek rasti i Genzit ose tek rasti i bookmakersave i këtyre agjencive të basteve që kanë lidhje me sportin përgjithësi, edhe marshi i trukut është shumë i limituar. Ne po flasim për një shoqëri siç është kjo jona, e cila në përgjithësi lojën e fatit e ka si një çark, si një ngrehin, ku shpeshherë shumë njerëz gjejnë mundësinë për të vjedhur. Po për të vjedhur ata që tek e fundit fare nuk kanë shumbin më. Dhe kjo është tragjedia më e madhe, domethënë që ndodh në Shqipëri, sepse nëse në një vend tjetër të botës, për shembull në Itali, le të themi, po marr një vend ose qoftë edhe në Amerikë, dihet Las Vegas dhe gjitha, janë të gjitha në periferi ose janë të pozicionuar lojërat e fatit, ku ata që në përgjithësi shkojnë janë njerëz me një mundësi financiare të padiskutueshme dhe që në përgjithësi harxojnë një të shtunë apo një dielë apo një weekend dhe shkojnë të luajnë atje. Ndërsa në Shqipëri ti i gjen sapo zbret nga shtëpia ti i gjen tek dera e shtëpisë tënde. Dhe kjo është pjesa më tragjike sepse në një moment që ti nuk e çpunon, nuk e çbën, atëherë je i detyruar të shkosh, të marrësh një para borxh, të bësh një gjë tjetër dhe të përpiqesh që nga mungesa e punës përditshme ti të shumëfishosh fatin tënd. Dhe them që kjo është pjesa më banale dhe më e shëmtuar e asaj që ndodh në Shqipëri. Nuk flas këtu për bastet, bookmakersat, gjërat e agjencisë, të cilat janë gjithë botën dhe janë gjëra që janë shumë normale se këtu. Kurse kjo është e papranueshme. Ka një kontradikt fakt në kushtet e një shoqërie të lirë, domethënë këto kazinot elektronike po shtohen dhe puna po rritet, nuk është se po bien, domethënë ka një vullnet për të luajtur. Po këtë punë e mban gjallë pasaj ndëshmëria e të dy palëve, domethënë, sepse më sa duket ime akoma tranzicion dhe njerëzit kanë dëshirë të provojnë forma të reja. Domethënë, po se sa gjatë do shkojë kjo marrëdhënie, kjo pasaj la, nuk besoj se është kështu. Domethënë, është e vërtet pohimi juaj, por dhe piramidat kur dolën kishin të njëjtën gjë. Ato u rritën, domethënë, në mënyrë të menjëhershme. Dhe ky fenomen është shumë i rrezikshëm se piramida. Se piramida, në momentin që mbrin në kulmin e vetë, qytetari që ka dhenë lekët, i ka marrë një pjesë e shoqërisë i merë këto lekë, i kthehen mbrapsht, i dyfishohen ose trifishohen, nërsa në këtë rast kemi të bëjmë me një moment tjetër.
Dhe siç e tha Ervini, ato nuk janë vetëm në periferi. Në Itali nuk mund të shkosh. Nuk mund të shkosh në Rom, nuk ka kazino në Rom. Nëse në Itali janë qytete tipe në Itali janë patash, mund të shkosh në Venecia. Mund të shkosh edhe vetëm në një qytet tjetër. Në Shtetet e Bashkuara nuk kanë të gjitha shtete. Las Vegas, Atlantic City, një pakic shtetesh. Turqia ka ndaluar me ligj. Një shembull i do të sjellur më vonë, nëse kemi një rast nga Greqia këtu, ku ish presidenti Stefanopoulos është bërë gati të japë dorëheqje, ku dhendri i një deputetit njohur të Pasokut i ka shpërngulur të gjithë makineritë këtu. Në Greqi nuk është zbuar. Dhe gati ka dhënë presidenti i Republikës dorëheqje. Nuk është fjala te loja e fatit. Fjala është te agresioni, te mashtrimi. Shteti është përgjegjës për këtë punë. Shteti duhet të mbrojë qytetarët e vet nga agresioni. Po si ta bëti mbyllur? Siç i mbron nga piramidat, siç përpiqet ti mbroj nga kjo lloj siç është piramida, kjo është shumë e rrezikshme dhe është i detyruar të mbrojë qytetarin e vet nga ky lloj agresioni që është një mashtrim. Siç do ta tregojmë më vonë. Unë mund të të regoj konkretisht se që ndodhë në realisht në këtë vënd. Jo me basër. Ashtu si që e thanë dhe me qëtë e mi, është e vërtet që ajo ka një limit dhe të basët dikush përbleje, dikush humpë, si pas rezultateve, është një lojë e ndershme si të është. Nësa këtu kemi të bëjmë drejt për drejt me një fenomen që ka pushtu gjithë botën shqiptare. Nuk janë vetëm këto kazinot që shfaqe. Për një pyetje janë shumë e thjeshtë, ju janë gjithë të ndërgjeshëm, pse nuk luëm, lërë e një fare luëm, abandonohem. Një minutë. Këtu pikërisht më falë luëm, këtu pikërisht më falë luëm, është absurdi, qytetari shqiptar, është i detyruar, të mos hyjte ajo, po themi, do shkoj në shpi dhe do apë 55 televizione shqiptar, ku të presin dy vajza, me 200.000 lek në dorë, qytetarin e thjesht, njeri unë që merë një rogë 150.000 lek dhe vjetra, dhe thotë e ka buri e mban në gruaja, që fareshtë, meri një këto lek. Në çdo orë të ditës, ky është një agresion, që nga mëngjesi dhe në darkë, këto që quhen mjetet televizive, janë një agresion të pa shëmbullt mbi qytetarin shqiptar. Dhe është shteti ai që duhet të mbrojë qytetarin. Sepse, asnjëherë ti nuk hyn dot në ato linja. E provojnë fëmijët 6 vjeçar, 10 vjeçar. Pra, ky është një mekanizëm që mund ta infektojë një shoqëri, siç është shoqëria shqiptare, shoqëri që vjen nga një prapambetje tepër e thellë, siç e infektuan piramidat, ku njerëzit menduan që për te Xhaferi për 2 muaj mund të merrin 3 herë më shumë. Tani mendojnë që mund t'i marrin këtu. Është shteti ai që është regulatori kësaj pune. Ndoshta në rastin konkret, do me thënë, edhe Klani është një televizion, si gjithë televizionet e tjera, por duke e mbështetur yllin ato që thotë, ne shofim 0-900 në ditë për ditë në televizion. 0-900 është hapur fare, është një vjetë. Në që më, kjo është problemi? Kjo është problemi, sepse, të ta shpegoj edhe, mregu, unë kam, mund të shprejem, unë besoj që një nga defektet më të mëdhaja, ose më mirë, letë temi, njerëzit në përgjithësi kanë tundimi, forcën e tundimit. Ju e dini që do të thotë forcë tundimi? Të tundohesh, të miklohesh, dhe ti e i detyruar që të mos i shpëtosh në qofse ti e shikon që ajo është e përditshme dhe është përballë syve tu. Sepse i bie, që si thua, pse ti shtrove me drejtë pyetje këtë, the, pse shkoni, e zëm, ose pse shkojnë njerëzit? Atëre, më fal, këtë droga, pse shkojnë njerëzit? Shteti përpiqet të ngrejë një politikë që t'i mbrojë njerëzit nga droga. Deri në këtë moment po flasim për lojtarë, nuk po flasim për smur. Jo, ne po flasim për një gjë, ne po flasim për thret për mashtrim, për ta mashtruar. Kur e thret për mashtrim, normalisht mund ta mashtrosh. Po. Jo, unë mendoj se shteti ka pjesën e vet dhe themelore. Pra, ekzistojnë ligjet, ekzistojnë strukturat caktuara, bile sot ndoshta është një sugjerim i vonuar dhe mund mos e merrni parasysh. Po. Tu mund të ishte njëri nga ata njerëz që drejtojnë këto strukturë. Pra që mbledhin fitimet, mbledhin bazën, mbledhin fitimet. Kurse unë shqetësimin kam kapur disa prej tyre, por nuk kam pranuar. Unë shqetësimin e shikoj, ylli thotë që me piramidat. Kam përshtyme se këto nuk bien kur. Piramidat ngrihen dhe bien. Ndërsa lojnat e fatit kanë të bëjnë me pasionin, kanë të bëjnë me tundimin, ndërsa shteti nuk luan asnjë rol fare. Konkretisht nuk pam këtu grupin e
Rozafo Palas. Po. Normalisht atje shkojnë të zhvishën njerëzit, ishin zhveshur edhe si zhvishën balerinat. I zhveshën nga xhepat, domethënë është një shprehje e vjetër. Po jo, po nuk është kjo filozofia. Ndërsa un pasionin që po shoh këtu, domethënë do më fali ylli, e shoh që po flet me shumë pasion, mesa duket ka ndonjë hak për të marrë me. Jo, nuk është, shiko. Shiko, nuk e jemi kuptuar. Un kam parë së fundi shtetet të varfër dhe të dobët si Shqipëria, Ukrainën. Kievi është një qytet i mbushur në çdo metër katror me një kazino. Bielorusia ka të njëjtën gjë. Shtetet tmerrsisht të varfër me popullsi të varfër. Këto lloj komunitetesh janë gjithmonë të prirur, siç e tha Ervini, që të mashtrohen dhe të supermashtrohen. Atje ku mungon, shiko, varfëria apo ignoranca, pa i rënë gjatë. I varfëria, ignoranca dhe mungesa e ligjit. Shiko, varfërinë dhe ignorancën ti mund ta komandosh me ligjin. Ju mund të kishit sot në emisionin tuaj, ju e bëni emisionin, ju e dini se organizoni, po drejtori tatimeve të Republikës së Shqipërisë është një njerëz që mund të ishte normalisht në këtë emision. Ose një punonjës i rëndësishëm i këtyre zyrave. Unë mund të tregoj ty fakte se çfarë fitohet në një nga kazinot head elitare këtu drejt për drejt me mashtrimin. Shiko, një rulet me majordom mekanike, ku punon majordomi në me dorë në Las Vegas apo në Evropë. Eth zarin dhe i bie fati dikujt që njerit prej ose dy prej njerëzve që luajnë. Në Shqipëri, në çdo milimetër ke makina elektronike që e kryen këtë punë. Dhe çdo makinë elektronike është e kurdisur se çfarë ti do të marrësh i dashur Keli. Dhe në të gjithë botën perëndimore shkon makinë. Shkon policia financiare, instrumentat e ligjit, shkojnë dhe i vënë dyllin. Atë. Dhe i tregojnë cili ishtë raporti që fiton shteti, pronari dhe klienti. Në shtetet e bashkuara, 20% e asaj qka fitohet, i merë klienti, 20% shteti dhe 20% pronari. Në Shqipëri, 99.9% e merë pronari. Atëre, me gjithë se pronarët nuk janë këtu dhe unë nuk mund të bëj gjyqin e tyre. Jo, mund të kështë tirur, dhe më thonë, unë mendoj që kështë mision. Unë kam folur me një pjesë të madhe të tyre dhe më thonë që makinat që punojnë në Shqipëri janë të prodhuara nga agjencia amerikane, ku kanë të parashikuar që 80% të gjirës unë kam shkuar, ja, ta shpëndajnë për lojtarët, por ata thonë që ka lojtarë fatkeq, që nuk e kuptojnë që jo çdo lojtar që fut $1,000 do të rreqë 800. Por shansi mund të bjerë dikujt që të rreqë shumë më tepër kur makina ka kohën e vet dhe tekën e vet për të. Atëherë unë nuk po i them emrin, por kam shkuar me një nga personalitetet e zyrave të shtetit. Aha. Ai me pa u identifikuar kush ishte. I njeriu i ligjit që merrej posaçërisht me këtë punë. Çfarë ndodhi? Ka luajtur në rulet. Ka humbur. Po tani më tha mua. Tani thash unë thirrje pronarin dhe shikohet cili është fitimi i tij dhe çfarë duhet i dorëzoj shtetit. Pronari nuk nxirrte çelësat për të hapur makinën, për ta kontrolluar. Përball autoritetit, një nga autoritetet më të rëndësishme të ligjit. Nuk nxirrte çelësin për ta provuar dhe erdhi policia dhe bllokoi të gjithë ambientin. Dhe ai nuk nxirrte çelësin për të. Një me këtë mora vesh votim se pse luan domethënë. Unë nuk e di se shiko, ka edhe patjetër që ato makina nuk janë të prodhuara në Shqipëri. Po shumë nga ato duhet dish që janë ekskluzivisht për Shqipërinë. Tashmë nuk përdoren në asnjë vend tjetër të botës përveç në Shqipëri. Domethënë janë ca stoqe që kanë ngelur nga kohët e kaluara dhe vinë në Shqipëri. Megjithatë kjo për mua nuk ka pikërisht. Varfëria tundimi. Jo, e hoqja qafe. Dua të them një gjë tjetër. Lojrat e fatit në Shqipëri janë një fitim kolosal për ata që kanë ekskluzivitetin. Dhe ekskluzivitetin e kanë direkt njerëz të lidhur fort me pushtetin në Shqipëri.
Janë ata që janë qeverisje dhe që fitojnë miliona. Unë e di që emisioni mori një drejtim tjetër, po është më mirë kështu nga njëherë. Tani po ashtu pyet doktorin Keli për këtë pyetje pse luajnë. Pse janë shtuar kaq shumë, domethënë, pse ka lojtar? Një ndër faktorët, domethënë kryesor, u tha këtu domethënë që ishte varfëria dhe luajnë kryesisht domethënë siç e tha dhe Çulli domethënë ishte varfëria domethënë. Janë shtuar sepse njerëzit shkojnë për këto luajnë për të lojrat e fatit sepse një nga kriteret domethënë e këtyre që janë të smur me këto lojrat e fatit është sepse këta kanë tendencën që këta persona kanë tendencën që t'i largohen halleve ose problemeve të shumta që të kanë. Dhe një nga kriteret diagnostikuese që ndodhet domethënë një nga kriteret diagnostikuese është pikërisht kjo domethënë që kanë në tendencën që të mposhtin ankthin ose depresionin ose problemet ose hallet që të kanë në familje. Pra, në një farë mënyrë shmangja rreth halleve reale të shmangja nga hallet dhe mundohen të gjenë zgjidhjen, që ta gjenë zgjidhjen duke marr pjesë në lojrat e fatit. A një zë. Si vlerëson këtë lojtare domun vet? Si duket kjo? Un kam luajtur thjesht nga kurioziteti. Po të them drejtën, ndjej një keqardhje për këto që luajnë me këto lojrat e fatit. Se nuk mendoj se do fitojnë diçka. Unë njoh në Gjermani, njoh shumë njerëz, unë nga shoqëria ime që kanë arritur deri aty sa kanë shitur dhe shpinë. Sa janë darë dhe nga familje. Ndërkohë që flitet që në politikë ka goxha lojtar, ka goxha lojtar dhe të letrave për dhe të lojrave të fatit. Kjo të regon që politika është duke zhvilluar në kaos edhe në jetën private. Keli, normalisht dhe me thënë, këta lojtarë vinë nga çdo fushë e jetës, për këtu s'mund bëj përjashtim politike. Unë të them të drejtën, njohë disa prej kolegëve të mi, me të cilët nga njëherë lidhemi në ambjente tona, luaj me letra, nuk shifaj në një gjithë kegje me shumë modeste. Më thua një tavolin klasike. Nuk do të preferoja të thosha emra. Erdhe dhe këtu të pak. Pokerist të tryezës, unë njohë disa. Të majtë apo të djathë? Politikanë të vjetër, përgjithsisht të djathë. Po pse të djathë? Sepse nuk preferojnë ato lojnat e fatit që preferojnë të majtët. Normalisht... Normalisht, duke qenë shumë abuzive, sepse kjo është një emocion i marë një dështun brëma ku mund të rjetë deri në mëgjes në tryezë, kryon lodhje, kryon emocionet dhe këtu mbyllet në baron me kaqë. Ndërsa, këtu ka në Tiranë, për shumë, u përmënd disa lokale elitare, unë vetë për para rrëth tre javësh me një mikun tim, kemi shuar kemi pirë një kafe, sepse unë nuk e dhije se si ishte nga brënda. Dhe kemi ndonjë rjo më shumë se 20 minuta duke parë ato loja ambientesh. Nuk i kam besuar dhe nuk i besoj kur. Dhe unë e shikoj se një problem social mbi të cilit duhet ndërhyrë. Tu duhet ndërhy shteti, duhet ndërhy kuvëndi me komisionet e specializuara, si që janë komisioni ekonomis, komisioni drejtave të njeriut, sepse normalisht këtu shkelën drejtave të njeriut. Unë hipi gjdo mëgjes në makinë dhe shoferi im, gjene parë që bënë, mbush në një skedë nga këto ndeshje. Dhe me shumë emocion prej dhe në brëmje me sasit voglere të themi një 2.000 lek, 200 lek shë. Mirë, ne... Por të shikosh njërës të murrëtyrë në fytyrë, që umbasin edhe familje, si shta kjo zonja po zonjusha, kjo është e të mërshme, kjo është ndrojët në tragedi familjarë. Atërë, do i bëj një surprizë, më thonë nga regjia që ka shumë mundësi që nga momentin moment të mbri një nga gjelatët që përsektoj Genci, pra një nga pronarët e lojrave të fatit. Të them të drejten, unë kam folur shumë e ta dhe ata ma tregojnë si biznes në dërshë. Dhe janë lojtarët thonë që në keshë kuptojnë në gjithë moment. Do shtë të kejë mundësi të bëjmë debatin pak më gjatë. Por tani do fusim publicitet. Kombinat Show mundësohet nga... Girl said, meet me down at Curly Bells for that nay-na-na-na, nay-na-na-na. In my high heel shoes and fancy fat.
flats are and down the stairs help me a cab going nay na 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 nay na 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 nay na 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 oh na nay na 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 nay na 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 when I push the door I see Eleanor and Mary Lou swinging on the floor going Altini ka mjaft miq të këndshëm sot, ishte Alba që shoqërohet me një këngë të Vaja con Dios, këndoi live, do të kemi edhe të tjera surpriza dhe të tjerë miq në kombinat show sot për sa i përket anës artistike. Megjithatë më bëri përshtypje që Ervini kur po fliste për tundimin, përmendi Zvajkun. 24 orë nga jeta e një gruaje apo. Dhe bashkë kemi folur për Zvajkun. Po, kemi folur. Po të duash lexoj diçka po, që po, po. Kemi marrë libër me vete, kemi marrë masat. Pa tjetër. Se aty kur flitet për duart, fillon edhe... E, sigurisht, do më thënë. Po, gëri. Edhe unë atë pjesën e duartve kam kapur. Nuk e di sa do jetë. Ska gjë, thjesht një lexim. Çdo gjë kuptohet nga duart, nga mënyra në të cilin e presin, e kapin. 100 karaktere mund të zbulosh sa të mbyllësh e të hapësh sytë. Nga mënyra se si i prekin ato para, si i zhubravisin, si i shtërngojnë, dhe si i lënë në një lëvizje nervozizmin që ato kanë. Karakteri njeriu zbulohet në kumar. Këtu zbulohet karakteri njeriu, në kumar. E di që është një fjalë banale, po unë them, karakterin e ti e kuptova akoma më mirë në bigjozin e sipër. Nga dore e ti, sepse të gjithë kumarët, ose kumargjit. Nga njerë, ka mësuar se si të mos e të rathojnë fytyrën e tyre. Pra, ata që janë dhe që të rathojnë më shumë, janë duart. Duart janë ato që të rathojnë. Pamvarësisht nga njerë merë edhe një... Pamvarësisht në fytyrë merë nga njerë edhe një mënyrë aristokrate. Okay. Pra, bëhet fjalë për novelat e Zvajkut, është 24 orë nga jeta një gruaje dhe... Në atë kohë, të vërtet nuk ka pasur lëra elektronike, po fumar ka luajtur. Në fakt, më bukur, kumargjiun e ka... Me gjitha të... E ka Dostojevski, kumargjiun. Kumargjiun, po, po. 24 orë nga jeta një gruaje që është Zvajkut, në përgjithësi, në basi kam lexuar novelën, kam filluar dhe i shikoja të gjithë pokeristët nga duart. Edhe, vërtet, sinqerisht, toja që ka duar që në poker janë duar shumë të bukura, edhe që vërtet mund të biesh në dashuri, dhe ka duar shumë të shëmtuta në poker. Dhe vetëm nga duart, ti mund të kuptosh në një tavolinë pokeri dhe karakteret e njerëzve.
Pra njerëz nuk ka nevojë të përmendemra se janë dhe persona publik, por për shkakun kanë parë duar të cilat të tregojnë që në momentet e parë që duan vetëm të marrin. Duar të cilat kanë tolerancën, kanë dëshimin. Po. Është juve nga ishini, ishini nga syt apo nga duart? Është vërtet që duart flasin poker, po në poker flasin syt. Mënyra se si pi cigaren, mënyra se si kërkon gotën e ujit, lartësia e zërit me cilën flet, domethënë janë shumë element human, të cilat i mungojnë elementëve jo human, siç janë këto lojnat elektronike, të cilat unë t'jevi si qërë mos i marrë për anti-reklamë. Po, nuk kam dëshirë as t'i prek me dorë. Ndërsa pjesa humane që ka të bëj me inteligjencën, ka të bëj me duart, që sa po foli zënjusha. Po, doktor? Jo, unë kam përshtypjen që ku marrë gjitë më tepër, nuk dojë, do më thëmë, mos ma marrin për ofendim, janë njerëzit që din të ruajnë më mirë portretin e tyre. Në me thënë, në qofë se në ku marrë, ose ata që luajnë këtë loj poker, e tërgojnë, e shfaqin me fytyrën e tyre, atëre partneri, ose... Ata që fitojnë për gjësi, se ka dhe ku marrë gjithë humit, nuk ka vetëm për ata. Duart janë vetëm në nervozizmi që ata mund të kenë në moment, ndërsa në fytyrë, në sy, ata janë shumë të ftohtë. Unë jo ku marrë gjithë, ndoshta... Shumë më të aftë si aktor, se sa shumë aktor shqiptarë, që i bëjmë grimasat, e pesimizmit e tjere tjere, kur në dorë kanë një letë shumë të mirë, dhe që i gënjenë në shokët e tyre, dhe më thëmë. E këte janë aktorët mrekullueshëm. Pra ndaj në esë në politikë. Kjo është pjesa humane, përsëri mbetemi ke pjesa humane. Kurse këtu më duket se është anti-humane jo pjesa tjetër që të gjveshtë, që thotë Yli. Pyesim doktorin, nuk është vërtet domethënë që karakteri ose personaliteti i njeriu domethënë spaloset në mënyrë më ekselente domethënë kur personi merr pjesë në lojra fati për shkakun siç është loja e pokerit domethënë ku me mimikën e vet personit domethënë personat që janë vërtet aktorë domethënë arrin që të qëndrojnë në mënyrë shumë të ftohtë domethënë që mos edhe kur kanë bluffe për shkakun në rastin e pokerit. Kështu që... Pra ka të bëj shumë me përgatitje psiqike, ndërkohë që kur ke përpara një makinë të vdekur, si të japim hallet. Unë besoj që ajo është i gjetje e zvajkut më shumë, se ai shquhet, zvajku është quhetur për... sidomos të deri të personalitetet e mëdha të mbretëreshave, si ati vesh aji, si që shkrimtari madh që i vesh me një... fut dhe një mantel tjetër përveç se që kanë qenë. Ndërsa, më mirë do të thosha Dostojevski është te Kumargjiu, ku ka gjyshen për shumë, një personajë i madhë shumë, se si mundet të ndizjet një plak që është në fundin e jetës vetë për para ruletit. Vetëm, dhe më thënë, në Dostojevski mundet a thotë, Në nërëtërsi kemi shumë raste, kemi lëkurën e shagrinit, fillon në këtë mënyrë, apo jo? A i luan monedën e fundit dhe fiton lëkurën e shagrinit, dhe Balzac. Fiton një fatë. Ndërko, ne të flasim për jetën reale, të flasim për vitet 2004. Kjo është një gazetë mjaftë interesante, quhet Sports... Jo, kjo është faqja e fundit. Faqja e fundit. Kjo është Racing Post, botohet në Anglisë çdo ditë, 128 faqje. Edhe është një support për letarët e basteve, kryesisht të kueve, por edhe për... Ka edhe për futbol... Do më thënja kësaj është që komuniteti i letarëve të basteve është aq i madhë, sa më krahasohet me 30% popullsisë në Shqipëri, po njërë, kjo është 30% popullsisë. Po shqiptarët, si luajnë, kam fjallën kur luajt me internet, kur luajt me interbas.com, do të kesh një vlogari... Me interbas.com nuk luajnë, sepse interbasi nuk është kompani basteve. Interbasti ofron asistencë, se si shqiptarët mund të luajnë me kompanitë e basteve online. Sepse për të bërë një kompani bastesh online, investimi është shumë e madhë se të gjithuat për një kompani tradicionale. Pra është një loj lidhse, një loj lingu? Kjo është tenton të bëhet një media për bastet e internetit, me informacione dhe support për lojtarët, por duke qënë se ne ime dhe një kompani marketingu, kemi yrë në raporte me kompanitë më të mëdha të basteve, që jam të stacionuar në Londër, të cilat kanë shfaqur interesim për tregun shqiptar, sepse ka ndodhur që në vitin 2002 janë luajtur vetëm në një kompani nga Shqipëria 30 milion dollar. Një kompani nga Shqipëria në 2002-shin çfarë? Vetëm një kompani ka thithur nga Shqipëria 30 milion dollar. Basta. Po është goxha shumë. Është shumë sepse bastet online kanë një fenomen, ka dy kategori.
janë 10 persona që janë profesionist, që qarkullojnë 90% të saj shumë, pra që shesin baste, baste të zesat i shesin në internet, kurse masa tjetër nuk përbën, do më thonë, janë administrata që luan shumë pak. Administrata në kohë që janë persona tjerë që bënë volumin e punës. Normal. A njëzë ati të shesë sport, e ke për zëmër? Jo. Jo dhe aqë. Po gjithsesi ky momenti emocional i bastit, ky momenti se për shkak unë jam tifoz futbolli, po s'kam vënë kur bastë, të them drejtën. Nuk më ka të rish. Jam në kohë. Faleminderit për këshillën. Për 0900 do thuash ndonjë gjë? Tjetër. Keli të bëj një pyetje se nuk erdhi ky. Do vi. Kasapi. Do vi. Po mos e. Një minutë. Mos e keni vënë, keni kështu në program. Se unë pash një reklamë që edhe televizionin juaj, nuk është Luca. Tani, do vi dikush, në vendin që do vi, do ta prezantoj. Po ju keni reklamë, është e komprometuar. Që do të thot? Që do të thot që ai paguan për... Po kjo nuk do të thot asgjë. Sa reklama ke edhi në që botonë në gazet? Në qoftë se do ai do vi si sekretar partije në fund të emisionit, kjo unë nuk e gjykoj normale. Do vi të marrë pjesë në debat, nuk është para gjykosh një regjistar. Nëse është njeriu i reklamës për emisionin tuaj, unë besoj që nuk është e favorshme për emisionin që të vi njëri që ka. Tani, unë nuk po them detaje. Në fund të emisionit. Unë nuk po them detaje, mua gjatë fillimit të këtij emisioni, kjo tregon që kemi një farë audiencë. Nuk është etike. Na kanë parë, kanë dashur të ndërhyjnë. Dhe me që ne të dy bëjmë tjetër profesion, e dim që nuk mund të dëgjojmë vetëm një anë, por do të dëgjojmë edhe anën tjetër. Po është e premte sot. Ka mundësi. Jo, fjala është që një emision fillon në dhe njeriu vjen në fillim, nuk vjen si sekretar në fund. Pa miq. Dhe unë nuk do të dëshiroj atë ishte njeriu i reklamës televizionit Klan. Atëherë, le të flasim pak për lojtarët, për sëmundjen e tyre dhe për cila është kënaqësia, cila është sëmundja dhe cila është terapia. Se i morëm goxhana për gojë, po. Deri tani i kemi nxjerr heroin. Tashti domon, siç u tha, domon këto persona të ndahen, domon ndahen në dy kategori, e thave zoti Ylli, domon që janë persona të cilat luajnë vërtet domon për domon me raste, siç e thave zoti Roqi, domon nëpërmjet ndërmiq, domon kur sasia e parave, si më thon, paracaktohet fillimisht, domon sa para mund të luhet ose do luhet. Dhe rasti tjetër që është rasti më ekstrem, domethënë kalon kur është kur kjo kur këta persona domethënë kalojnë vërtet në patologji, në smundje që quhet pastaj gambling patologjik ose kumari patologjik. Atëre ka mësuar që në jashtë Shqipërisë, ashtu siç ka shoqata për alkoolistët anonim, ka edhe organizata të tilla për këta njerëz, të cilët kurohen, ju shtrohen terapive. Në Shqipëri ka raste në radhë parë një që vinë tek ju dhe kërkojnë këshill. Para se të kaloj aty do të thosha dy llafe, domethënë se çfarë është kjo si patologji, si patologji domethënë. Kjo pra kumari patologjik është një hyn tek çrregullimet e kontrollit të impulseve. Dhe është e bashkëshoqëruar dhe me çrregullimet e tjera që të cilët janë kleptomania, ajo mania për të vjedhur, janë piromania, që është mania për të dhënë zjarrin pyjeve e tjerë e tjerë. Janë manira të tjera të cilët janë për shumë mania për të blerë gjëra ndoshta të panevojshme. Është një shpërthim, një çrregullim tjetër që është shpërthim i agresiviteti i në momente të caktuara, si dhe ka edhe disa çrregullime të tjera impulse, si për shembull varësia nga këto videot edhe varësitë të tjera. Pra hyn tek çrregullimet e kontrollit të impulseve. Për të dalë tek pyetja juaj që ndoshta pjesa e fundit domethënë e trajtimit, në Shqipëri faktikisht nuk ekzistojnë, si më thanë, grupe që ndrohas para alkoolistëve, por gjithsesi grupe të tilla domethënë, sepse në Amerikë ekzistojnë faktikisht alkoolistët anonim, që është një lloj psikoterapie grupi që bëhet krahasi personave të cilët vuajnë nga alkooli. Kurse e ngjashme me këtë janë edhe gambling anonim ose kumargjin anonim, të cilët në Shqipëri nuk ekzistojnë, domethënë kështu grupe të tilla. Në rastet tona, në të paktën me sa eksperiencë kam unë, domethënë në pavionin ton të psikiatrisë nuk ka kështu, si më thënë, kumargjin të mirëfillt që mund të kenë ardhur, domethënë të mirëfillt të pashoqëruar me smundje të tjera, sepse në zakonisht kanë ardhur domethënë persona të cilët kanë pasur edhe sëmundje bashkëshoqëruese, sepse dihet që
dihet që ka dhe persona të cilët krahas këtij vesi ose kësaj lloji smundje kanë dhe smundje tjera, të cilat janë smundje të episodi maniakal që ka skizofrenë, të cilët pa u futur në detaje, se ndoshta bëhemi vetë mërzitshëm. Ajo çka dua të di shumë shkurt, këta njerëz kurohen nëpërmjet terapive apo u marrin edhe ilaçe? Atëherë, domethënë kura më kryesore, domethënë është psikoterapia, dhe në Amerikë përdoret psikoterapia në grup, ku këto persona pra formojnë këtë grupin që quhet kumargjin anonim, dhe vinë në këtë grup, marrin pjesë persona të cilët janë në state të ndryshme të lënjes së këtij vesi, domethënë. Dhe kështu që duke marr pjesë në këtë lloj grupi, këto persona bëjnë nëpërmjet faktorëve të cilët veprojnë në këtë lloj rrethi, duke shprehur ato mendimet e tyre, duke bërë katarsisin e tyre, duke parë se ekziston shpresa për të shëruar nga kjo lloj smundje, ato domethënë arrin që të shkëputen. Por njëkohësisht janë dhe domethënë përdoren dhe ilaçe të cilat jo si janë shumë të efektshëm, por pak të përdoren ku ka dhe sëmundje bashkëshoqëruese. Një version originali punimit këtyre kam dëgjuar me kuriozitet në Amerikë, është punësimi i këtyre dependentëve në kazino. Mbasi janë rënuar, kazinoja ka ofruar punë të punojnë kazino duke i paguar mirë, duke mos i lejuar të luajnë. Të marrin dozën e efektit, edhe duke siguruar. Ato që ja kanë bërë të tjerët aty. Ëh, duke vazhduar smundje. Një lloj rekrutimi. Ndërkohë, imagjinoj, për shkak të terapi në grup, unë jam Ervin Çuli, kam 2 ditë që nuk luaj kumar, dhe ne të tjerë Duart Rokas. Mund të jetë edhe kjo një lloj mënyrë apo jo? Si, në fakt, nuk të dëgjoj. Mund të jetë edhe kjo një lloj mënyrë për të shpëtuar nga gjithë ky mangth. Megjithëse ti ke menduar ta lësh të gjën? Shiko, se po kalojmë në një moment kështu shumë specifik, domethënë. Unë kam përshtypjen që jam njësoj i smur nga ky lloj vesi, si që janë një pjesë shumë e madhe atyre që nuk do të vishen dhe në këtë emision ty. Ti jesh i bindur se nuk është kaq kollaj që ti ta thuash një gjë të tillë, sepse është ves tek e fundit fare. Megjithatë, them me veten time që unë mund të shpëtoj dhe them kam shpëtuar në kuptimin edhe psikologjik edhe në kuptimin intelektual, mund ta quaj në këtë lloj mënyre, edhe pa kurat që thot doktori. Problemi është që unë nuk mundem dot të paranoj me veten time një batak ku gjithë shoqëria jonë është futur dhe është përfshirë. Dhe këtu unë, pa dyshim që nuk bëj përgjegjëse veten time dhe duke thënë, njerëzit janë viktima të këtij lloji vesi. Unë patjetër që në këtë rast më trego këto, megjithatë po e lë me një anë. Jo, me dy fjalë, më trego momentin ku ti e ke ndjerë veten viktimë. Si ka qenë ajo ditë, sa ke luajtur, çka ke bërë? Shiko, është enkel, është shumë e vështirë ta shpjegosh me fjalë. Pse? Sepse në momentin kur ti ndjehesh viktimë, është pikërisht momenti i tundimeve të tua të forta për ta fituar paran, le të themi, në një mënyrë e cila është e palogjikshme. Dhe në radhë të dytë, viktimë njeriu ndjen vetëm në momentet e dëshpërimit më. Ti ke pasur momente të tilla? Patjetër, kam pasur. Nuk besoj që ka njerëz të cilët po njerëz të cilët kanë vesë edhe për duhanin, unë pi edhe duhanin, edhe ju e pini më duket apo jo. Edhe e ke lënë, bravo. Po unë them që edhe pirja e duhanit vetvete shkakton një lloj dëshpërimi. Do të çdo vesën vetvete të jep një lloj dëshpërimi. Dëshpërimi pastaj varet nga raporti, çfarë është ajo që shkakton brenda përbrenda për të kuptuar në çfarë niveli e ke. Një dëshpërim i tillë është shumë më i madh. Edhe një dëshpërim më konkret, se deri tani është fjalë e përgjithshme. Si ka qenë dita jote e zezë, sa e pa gulmoj këtu? Paf. Dua të di një ditë zezë, do të di një ditë tipike. Shiko, është janë të tepërt atë. Janë vërtet të tepërt. Okej. Mirë, unë kam ftuar një këngëtare e cila sot do bëj një çudi. Është Artiola Toska. Ai nuk vjen. Ai nuk vjen. Në përgjithësi, Artiola të këndoj këngë popullore të Shqipërisë mesme, të Tiranës, etj. Po unë duhet ta thyem rregullin. Ti të këndosh live. Këndoj një këngë të Veriut. Të Veriut, okej. E di ti. Artyra po lënë dorë të ndërë. If I should stay,
cool, but I know I have think of you every step of your way. And kjo po që ishte kënga Veriu, po nga Veriu Amerikës së radhë. Unë në fakt nuk e kisha dëgjuar këtë variant nga Artiola Toska. Për mua është hera parë dhe më pani për emocionet. S'ka as ndonjë problem. A dhe zbit në mirë. Po. Ka lidhje me temën kënga. Pse? Po se është nga filmi Bodyguardi, që është kedera e kazinos. Mirë. Po ka lidhje, mirë je. Atëre, Artiola Toska do të na ka bërë albumin e ri apo jo? Po, sapo e kam mbaruar. Sa këngë? Ka rreth 12 këngë. 12 këngë të reja, të vjetra. Janë shumica janë krijime dhe të tjerat janë përpunime.
janë gjitha të kënuar vetëm nga ty, apo ke edhe miq në album? Kam dhe një mik shumë special, të cilin e përshëndes, kam një duet shumë të lezetshëm, me këngëtarin Bujar Qamili. A, ke një duet. Ndërkohë më kanë thënë një të bësh koncert. Po, kam një koncert, po përgatitem për me datën 25 shkurt. Këtë koncert e bëj në bashkëpunim me agjencin Buna 1 në Shkodër, me zotin Arben Mazi dhe me televizionin Klan. Domthonë do jesh edhe ti e jona, domthonë në datë 25. Koncerti është live në Pallat Kongreseve? Koncerti është live në Pallatin e Kongreseve. E di që bileta nuk ka, po unë rezervoj vendin e parë. Me që jemi brenda temës, harxhoje paran, kështu e quajmë, ha? Po. Tani të kthehemi në origjinë. Populli më entuziast në botë kur bëhet fjalë për ta xhunë i paratë. Gjithë këtë hilaritet që u kriju. Kodi kemi fytyra të kaq të përzitura. Publicitet rikthehemi në kombinat. Kombinat Show mundësohet nga
as I've asked you, and then I ask you over again. You only answer, perhaps, perhaps, perhaps. If you can make your mind up, we'll never get started. And I don't want to wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. And please don't tell me, perhaps, perhaps, perhaps. Faleminderit Altini, faleminderit dhe Alba për performancën. Ndërkohë le të flasim edhe pak me Gencin. Ti vetë merresh me këtë punë dhe menaxhon online marrëdhënien mes lojtarëve dhe kompanive. Lojtarëve dhe kompanive. Ti vetë luan? 20 vjet që luaj. Ati ke provuar edhe gjërat e tjera, edhe për gjërat që po flasim. Pa diskutim. Eksperienca e lojës është ajo që nga njerë të mëson dhe si duhet funksionojë nëse merresh me këtë punë. Ne kemi filluar në kohën e diktaturës, kur jeta shpirtërore ka qenë shumë e varfër, në vitet 80, me goglat e Jugoslavit, që mi të të di, dhe më thonë. Beogradi jepte kotarin me gogla dhe luanim të kvatë kulturës, teka po cifë, të madhe apo e vogën, të ishte vetëmi sinjal që më pak varak mund të kapi dhe mund të tarktoshe. Pasaj e këthejet paka shumë në një vesë, po tek sporti më shumë se vesë është pasion. Po ndërkohë ke pas vënë baste dikur, në atë kohë kanë qenë klandestine baste apo? Po, po, po. Dënoheshe me burgë, ka pasur goxha njerëz janë futur në burg për këtë. Baste ose loto sporti. Ashtu të shijon më shumë emocioni në kushtet e ilegalitetit. Juve atëherë zoti Roqi keni pas luajtur me këto gjëra? Po. Në atë periudhë, sidomos me kampionatin italian. Kampionatin italian. Po. Dhe në atë vend ku kam jetuar unë në atë kohë, si për shkollën e bashkuar, e dikush përfundoi edhe në burg, bërë rreth 6 vjetë burg, në që si organizatori, në i thoshin tare, unë e mëjnë e gjatë nuk ja... A i që organizon të... Që organizon të jeptes bënde gati skedinat, bënde gati skedinën e madhe, për gjithë njerëzit që registroheshin, ka qenë një mënyrë në atë kur të gjenci... Ka qenë një kohë, një periudhë aq bosh të tjerë për njerëzorë, dhe me thënë se ajo... Në atë kohë mos nga puna që madhe, sa përfitimin që kishte, ishte fitim skandaloz i vogël, nuk i pa logaritë. Me sa mbaja, në atë kohë nuk luaj me njësh x2, për luaj me rezultate, e? Me njësh x2. A luaj me njësh x2? Rezultatet kanë qenë tjera, është tjetër loj... Ishte tjetër. Unë kam luajtur vetë futbol, dhe me thënë, ka qenë nga pasionet që shpesh ere kam dhe sot. Nga njerë ku shoferin tim që
Genci e ka siguruar një klient, edhe unë nga njëherë e marrë një skedinë dhe mbush tjesht për të provuar një urit e mija në futbol akoma. Po mirë, në Shqipëri që nuk kemi infrastrukturë shumë të zhvilluar përsa i përket internetit e për tjera tjera, kam përshtyme se vetëm zonët e mëdha urbane. Kjo është një përpjekje për të ardhmen, me të thënë të vërtetën, se në Shqipëri, ku në çdo 5 metra ke një dyqan bastësh tradicional, ku njeriu kryen punë, plus që interneti është shumë i kufizuar akoma, po them që me të mbritur momentin që dhe në Shqipëri do bëhet mjet komunikimi masiv, siç është bërë në gjithë botën, them që tendenca do jetë që njerëzit të kenë komoditetin të luajnë nga shtëpia, nga zyra. Ka të smur nga lojtarët tuaj? Ka pa diskutim që ka, dhe më thëmë që janë ropë të një fiksimi, dhe më thëmë, po në sport, në parashikime sportive, ata marrin, dhe më thëmë, vendimin me konsciencë të plotë për kryer një nga opcionet. Me gjithë të thëmë që një nga arsyet që sporti nuk është me i bukur, sidomos futbolli është se po trukohet. Trukohet për hir të këtyre kompanive, për hir të basteve? Jo, trukohet në dëmt, dhe përsëris në dëmt kompanive. Ata që i trukojnë janë grupe, po them, pak a shumë kriminale, që korruptojnë klube, për të fituar si lojtar në dëmt kompanive. Pra paravendosin rezultatin. Në basë edhe kompanit veprojnë në kraun e kundërt, po kjo shumë vështirë të zbulohet. Ka lojtarë të mëdhenj që luajnë? Ata lojtarë kanë luajtur për para 5 vitesh, do më thonë. Jo flasë për futbolistë që luajnë? Po, ka, do më thonë. Një nga kompanit që unë kam korespondencë, është Eurobeti Britanik, një nga drejtuesit më ka deklaruar që Rui Costa dhe Buffoni janë lojtarët tanë. Po në qofë se ata luen, atëre mund shesin të ndeshë. Luen me kuajt. A luen me kuajt. Nuk luen me topin. Po skuadrat tona që kanë humbur ndeshje në favor të basteve? Skuadrat shqiptare nuk preferohen më të jenë pjesës këdinës, ashtu si dhe në kompani tona të basteve. Pse nuk preferohen? Po se ta kanë koeficient besimit të ullët. Besimit se kemi abuzuar me ndeshje tona? Dyshohet. Fjalla vjen në kupën UEFA, koptarja? Dyshohet, dhe është bërë zhurmë dhe këtu, nuk e din media se sa u vazhdua me një denoncim për ndeshjet. Vetë federata më duket aludoj për shite, pasaj unë bëllë problemi, po është shumë vështirë të materializohet akuza, sepse lojtari thot dola uqë dhe dola uqë. Nuk... Ja, për shumë lyri, Ylli Saher, hum Inter i thot që ndeshje është e trukuar. Unë nuk vë baste të këti, nuk kam vendoj njerë, në vëzënë e rrasë shumë të rallë, unë bëjt tifo për... Për si shpegohet, je tifoz, për e quaj i qmëndur i Interit. Je tifoz i Formula 1, me për kësë ku të rinë? Sa erë vë baste për Interit, kam vërë një bas për Interit dhe kam... Me njeri u nuk duhet të vërë bas njerë për skuadrin që ka pasion. Po. Si që nuk mund të vështi për Juve, për shumë. Në mund të vështë njerë. Momente dramatike që ka tani për mbrojtjën e që. Falem derit për... Edhe... Për atë që ke pasionin nuk mund të... është gabim të vështë basë. Unë nuk e aplikoj këtë zekonit. Shkoj e shoh shpesh Interin në San Siro apo në vëndet tjera të Italisë. Basë nuk kam vërë njerë që kam humbë. Për nuk e aplikoj këtë. Dhe të është e një gjithë tjetëri që vetëmi zotri që nga paracit ju sot, për këto janë në agjensit që të operojnë në gjithë botën. Unë, si që ta këtu, dhe më thënë, e kanë të limituar atë fitimin dhe, më thënë, është e vështirë manipulimi, trukimi dhe manipulimi shumë i vështirë të këta, të këto lojë kompanishë. Jo, po të genci... Dhe janë më të ndershme të do të tosha unë në treg, deri në tregun, deri edhe në tregun shqiptarë. Po të genci kam suar që vjenë bastë të live, për shumë të fillon ndeshja dhe vazhdojnë, për shfarë vjetë? Është investimi që kanë ato kompanisë të mundësojnë që gjatë ndeshjes të vazhdojnë të vesh baste, si do vazhdojnë ndeshja, si do dalis, kush do bëj golin e radhës. Kush do bëj golin e radhës, kush do gjuaj goditin ansore, kush gjuan topin e parë, kush del me të kuqe, kush del me të verdhë. Ja, është gama e pa fundë, është investime shumë i madhë. Më vazhdojnë duhet në... është investime shumë i madhë, një nga këtë kompanit ka 500.000 lojtarë online, dhe ka një turnover e 5 miliard euro në vitë. Po të tasë për Shqipëra e shumë. Ndërkohë, që ju thoni që këta janë të ndershëm në një farë mënyrë, të pakën sepse përqindja është shumë. Dikush do humb, dikush do fitoj aty. Çështja është gjithmonë te... Ti e ke gjithë me rabën të elektronika. Jo vetëm të elektronika. Në përgjithësi te çka hyrë në këtë vend në vitet e fundit. Unë ta thash pak më përpara që gjithmonë regulator i jetës së një vendi është shteti. Këtë e dim të gjithë domethënës. Dhe ai kur është i brisht, kur është i dobët, ose kur nuk funksionon me qëllim,
caktuar, Ervini bëri një paralele në pak më për para, dhe unë jam i bindur që në këtë çka ka hyrë në Shqipëri, ka segmentet të shtetit, janë vetë zyrat e shtetit që i kontrollojnë këtë lloj biznesi, e kanë në kontroll plot dhe fitimet shkojnë te shteti. Po i ke pyetur ndonjëherë këta sa taksa paguajnë? Këta realisht nuk paguajnë taksa. Si s'paguajnë taksa? Unë di që janë një nga taksa paguesit më të mëdhej. Taksat që paguajnë këta i dashur Keli, së fundi u vuni taksë për një makinë elektronike rulet 20 milion lekë, që është mjaft qesharake do të thosha unë për fitimet sidomos të këtyre elitarëve. Unë jam shumë i qartë që kjo është mjaft qesharake edhe këta nuk e kanë. Atëherë do të them. E kanë rrëzuar, më fal. Në bazë të fal, ta mbaroj logjikën. Çfarë ndodh konkretisht për t'i thënë njeriu të thjesht te kjo lloj makine? Çdo makini është e njohur në të gjithë botën. Tani që ndodhë në këtë pjesë të Evropës lindore, në këtë pjesë kaj të varfër, një makinë që të shfaqet slot që ti luan në Vienë, po themi ose në Gjermani, ka limite, është limituar me e ngarkuar me pak, ti godet me pak lek. Për shembull, ke ruleta elektronike, makinat zakonshme të vogla, dhe ti vendos bet të vogël të to, aqe ka limitin e jo. Dhe umbja njeriut në këtë rast, është e vogël. Në rastin e Shqipëris, dhe sidomos në këto vëndet e tjera që më përmënda, këto loj makinash janë të manipuluara me një bet të për të madhë dhe me një kurdisje që njeriut që shkon të haj karemin. Pra, ti nuk do të fitosh aty, dhe ajo që ka të merë është shumë e madhe. Pra, në këtë rast, shteti që shërben zyrat e shtetit, ligji, nuk funksionon dhe këtu ky njeri, njerëzit që ndërtojnë këtë, bëjnë çfarë duan. Me keqja më e madhe, vetë segmentet të këtij shteti janë të interesuara të ndërtojnë, të importojnë, të sjellin këtu këto lloj makina. Unë solla shembullin e Greqisë ty. Për 5-20 makina elektronike dhe për 2 ruleta, presidenti i Greqisë gati ka të ndorëqe. Mos kalim në përsëritje, po megjithatë. Jo, s'është punë përsëritje. Jo. Domethënë, kam një informacion shumë të thjeshtë, do ta them. Atëre, një makinë elektronike ndërtuar në mënyrë të rregullt parashikon që 80% e parave që hyn brenda, ti marrin lojtarët, 20% ti marri kompania që menaxhon makinë. Ndërkohë, sistemi taksave, në bazë ligjit aktual shqiptar, ka 20% TVSH, ka edhe një 24% tjetër që është në lidhje me tatimet. Pra, kanë rreth, si pas ligjit shqiptar, bëhet fjalë për gati 20% taksa, që bëhet për çdo makinë elektronikë. Ky është dhe konflikti i madhë që ka shteti, biznesi dhe lojtarët. Biznesi thotë, në qofë se punë për shtetin, dalë me humbje, pra ndaj nga njëherën duhet manipuloj, lojtarët nuk fitojnë a i sa duhet fitojnë, ndërsa shteti që duhet ishte regulatori heshtë. Dakord, unë kam që dhe gazetar. Në këtë rast kam qenë gazetar për të kontrolluar këtë formulë që ju thoni. Pra ju llogaritni një taksë TVSH që është taksë që nuk i shqipton askush. Dhe në Shqipëri do të fillojë të mos shqiptojë askush. Thoni edhe një taksë tatim fitimi. Po e kanë mbi xhiro, nuk e kanë mbi fitimin. Kush e kontrollon fitimin e këtyre? Çdo makinë është e vulosur. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Ata e hap pronari kur të doi, nga mëngjesi deri në darkë dhe e mbyll kur të doi. Jo, janë tatimet që hapen. Absolutisht. Asnjë rast nuk kanë Shqipëri. Vetëm një rast ku është gjobitur një dikush për interesa të tjera, që të hapesh një kazino të tjera. Mos ja themi emrin. Ka marrë një gjobë të rëndë për të mbyllur ai dhe për të ndihmuar të tjerë. Dhe askush ato i kontrollon, i hap pronari dhe i kontrollon. Unë kam parë me sytë e mi se si pronari e hap dhe e le atë 100% fitim. Ty të bie gjithmonë maksimumi. Luan me makinën e vet sido. Nësa Gjermani është krejtë ndryshë. Ti vetë nuk luan më apo luan? Ti vetë luan më apo s'luan? Absolutisht. Unë, kur kam kjefë, shkoj luaj. Ti vazhdo në luan. Minut. Mos ngatrojmë të gjera. Ju doni të flasim për këtë piesë? Ini të interesuar? Dhe të më tregosh pëse luan, dhe në fund fare në të gjithë të zesë, dhe vazhdo në luaj që luaj. Unë luaj futbol, shkoj ndeshje futboli, ndodhë që ju luaj dhe në kazino.
Mun nuk kam turp të them se çfarë bëj. Çështja është këtu ti po, Keli. Po. Ti do që ne të flasim për këtë temë ç'po ndodh në Shqipëri për këtë? Po, po, të kam ftuar prandaj. Atëre, në Shqipëri ka hyrë piramidat e Sudes janë shumë të vogla se këto që kanë hyrë në këtë vend. Ky është koncepti juaj. Po. Je dakord? Abiti. Ti vetë nuk e lojtare ka që egrë. Ato që të tonë përqindjet 24, 20% të vëshë janë pralla me mbretë. As kush nuk shkon të kurdis t'i lidhë makinën mbrapa me dyllë, kur kujt që ka hyrë në Shqipëri. Unë e di dhe kam parë që ka dyllë dhe ka. Shqipëria është një lloj me Kevin. Një lloj me Kevin. Po. Në çdo milimetër ka një kazino. E demoralizove. Jo, s'është punë kjo. Jo, tani nuk do luaj. Tani e vendosim, nuk do luaj. Jo, se deri në fillim tash hajta provoj dom një herë këton, tani siç thon. S'po marr për sipër, unë luaj se nuk pas kam për të fituar. Unë them që të kthehemi te lojrat klasike, më mirë të luajmë me letra. Shiko, ato zarat që të dhash mbaj, u lutem, ndoshta të duhen. Jo, nuk i kam edhe asnjë. Pari do t'i duhej shumë kohë në njëri që nuk ka kapsuar këtë lojë. Mi bëuni me realin gjithë edhe. Genci, me sa duket, do të më mirë atë në Lozni atje. Ndërsa unë atë që unë e quaj sportin tim preferuar është bilardo dhe pingpongu. Ka dhe lojna ku nuk humbet, vërtet ku nuk fiton, po atje ku e ke humbjen sigurt nuk e përçkuar. Okej, okay, Anjeza, e cila foli pak se ka shumë ftohtë. Dhe nuk është faji jon, po është faji i natyrës, po themi që temperaturat janë shumë të ulta, megjithëse këtu nuk është dash ftohtë. Unë dua që të flasësh në një mënyrë tjetër, të flasësh për paratë. Po, jo më nga karike. Të vish këtu me mua. Si quhet kënga? Garipe jam. Garipe je? Po. Pse je? Se ashtu je. Faleminderit. Hi, I'm Yes. Yo. I don't care about money, I don't care about school, I just care to be funny, to be free and be cool. I don't care about money, I don't care about school, I just care to be funny, to be free and be cool. Yo, hey, yo, yes. Is this the mic right here in my main? Well, tell me I'm in. Tell me up now, tell me up then. Hey yo, yo, hey yo. Is this the mic right here in my main? Well, tell me up then. Tell me up now, tell me up then. Hey yo, yo, hey yo.
ti profesor, si ta shty, hej, hej, shkollën me zot. Tër ditën, makjato, pa një qik humor. A mundet politika ta a ket në do. Gari peja fik, jo nuk kam shumë zëra të gjoj, por nuk i kuptoj. Gari peja fik, jo nuk kam shumë zëra të gjoj. Gari peja ne, jo nuk kam magja, për ti ma një për njeri. Gari peja ne, jo nuk kam magja, për ti ma një për njeri. Faleminderit Anjeza. Tani un grafo. Ishte garipe me gjithmonë. Okej, Çuli. I kemi thënë në përgjithësi të gjithë të zezat e punës, po akoma nuk po ma shpjegoni ku është kënaqësia. Dhe për këtë un po bëhem shumë kurioz. E tha Artiola në para mënyrë. E tha Artiola në para mënyrë. E para duhet të falenderoj që erdha në emision se ma nxorë faqe gjithë botës, domethënë. Jo, jo. Të zezën. E dyta që kënaqësia është tek e fundit fare është një emocion. Është një emocion që shpeshherë është i pakontrolluar dhe si gjithë emocionet e tjera ka e keqja që ndron në faktin që është shumë e vështirë që ti ta kontrollosh. Është një nga ato lloje emocione që është e vështirë ta kontrollosh. Pastaj problemi i bastit, i bigjozit, edhe profesioni që un kam, un jam natyrë që rrezikoj në përgjithësi. Edhe profesioni që unë kam është një profesion që çdo ditë je në vë një bast me veten tënde për një shfaqje, për një rol. Plus pastaj varet edhe nga natyrat. Unë jam vërtet natyrë që në përgjithësi kam rrezikuar dhe rrezikoj. Megjithëse je një nga aktorët më të mirë që kam parë në skenë, një regjisor i mrekullueshëm. Faleminderit. Dhe besoj se edhe si lojtar do të jesh i mirë. Po, jam lojtari, por jam lojtari më i keq në botë, siguroj për këtë. Edhe për një gjë tjetër, se po thonte Monika, më duket se thash parë që loja e pokerit, pokeri me letra. Po. Pokeri me letra është vërtet një lojë jashtëzakonisht e bukur. Është një nga lojrat më të bukura që njeriu mund të provojë në jetën e tij, ata që luajnë kumar në përgjithësi. Por nuk ka lojtar më të këqij se aktorët. Sidomos njerëzit që i përka që janë kolerik si natyrë. Unë kam përshtypjen që jam ti trathon veten. Jam gjëja më, domethënë unë në momentin që për shkakun kam letër të mirë në dorë, di që kam një tik në vetveten time që nuk ma kanë thënë akoma. Dhe që unë gjithmonë trajtoj veten time. Ndërsa njerëzit e tjerë, për shembull, njerëzit flegmatik, njerëzit që kanë edhe profesione që kanë lidhje me artet, me këto shkencat eksakte, janë perfekt për sa i përket kontrollit të emocioneve të tyre. Po Monika? Unë pokerin nuk e kam luajtur, po nuk e di, do bëj mirë sota, do ma fali pak babai im sikur. Babai im luan poker dhe ka qenë nga... është mjaft i njohur në Tiranë. Do më thënë ka qenë nga të vetmit që ka luajtur, por ajo që unë dua të cilësoj i them që pokeri është klas. Ka nga ta që e luajnë për lek, të etur për lek, ose dhe atë 10 lekshin e fundit që kanë, duan të argjojnë ose shkojnë pasaj në marë, ka dhe ata që din të luajnë me klas. Këto janë dy lloj gjëra shkritë në kundërta. Ndërsa ata të cilët në poker shkojnë për të fituar janë lojtarët e vërtetë të pokerit. Ata që dinë thon poker parol, ata fitojnë gjithmonë. Ju që jo. Një vlerë besoj. Ata që thon parol, fitojnë gjithmonë. Lojtarët të cilët shkojnë në poker me emocione të tepruara, gjithmonë humbasin. Pa diskutim që kur themi që futen për të luajtur, luajnë, nuk diskutohet. Klas ka ai që shkon për të fituar, do të jesh i sigurt. Ai që humbet nuk ka klas. Ne kur themi klas, pretendojmë edhe që fitoni çik. Megjithatë te ka humbur. Un kam dashur që ta mësoj i mat thot në asnjë mënyrë. S'të kalon. Në mënyrë kategorike. As unë nuk e di, po o njëri tjetrin të japi leksione private.
Jo, s'ka lidhje, është një nga ato lloj lojra që paktën që rrezikon edhe më pak, edhe kjo është shumë e rëndësishme. Sepse unë në fakt me koshiencë në thelbin tim unë jam kundër bigjozit në përgjithësi. Problemi është që është një forcë e brendshme që hajde gjeje se ku i buron gjithë ajo energji që më shtyn të shkoj në një... Por vet jam kundër çdo lloj bigjozi, por pokeri me letra është një nga lojrat më pak të rrezikshme dhe tek fundit fare që jeni katërshë me miq, ku ti provon tek fundit të edhe shansin për të kuptuar se sa i aft je psikologjikisht, sa i aft je në përballje në rreziqe. Shikojmë shumë papritur. Ata që luajnë pokerin janë të guximshëm. Dhe ata që dalin në skenë janë të guximshëm të mund. Dhe thonë që fati favorizon të guximshmit. Por unë do t'i mbetem asaj që thatë juve, që vërtet pokeri si loj klasike, në tavolin, në tryez, në tryezin e jeshile, si damas, do klas. Sepse ka disa përmasa umane që aty dalin, që s'dalin tjetër kund. Adrenalina lartë, inteligencë, grimasa, dhe logari. Do të kundërshtoja, të paktën me ata njerëz të cilët unë kam bërë, jo nuk është një gjë e përditshme, është tjetër ajo që njerëzit smuren nga kjo smundje. Kemi parë dhe të tillë që janë smurën nga kjo smundje. Që ngrihen në mëngjes me idenë për të gjetur të tre partnerë, për të shkuar, për të luajtur, për të rivënë atë që kanë humbur një natë përpara. Kjo s'ka të bëjë me atë që ti e shikon nga fillimi deri në fund lojës si një mik, duke pasur një sasi të themi jo shumë të konsiderueshme parash, të cilat nuk e shndrojnë këtë në smundje dhe ta shikosh partnerin si armik. Ata nuk e din fillin. Zoti Rogjit, më preku një nga shkaqet kryesore dhe më thënë që, si më thënë, më thonë se akuzohet për personat që marrin pjesë në kumar, që ishte adrenalinë lartë që tha, dhe më thënë. Akuzohet, dhe më thënë, më thonë se që akuzohet adrenalina ose sistemi katekolaminave të këta persona, dhe më thënë, akuzohet si një nga shkaktarë që këta persona marrin pjesë në kumar. Sepse e ndjenë si, ka një lloj varësie, ka shi tensionit që kryon vetë loja e kumarit ose e bigjozit, në rastin e pokur, që adrenalina është vërtet shumë e lartë. Faktorët të tjera, përsa i shkaqet të tjera, janë faktorë psikodinamikë që quen, janë faktorë psikosocial, këshu që është një bashkëveprim i këtyre të tre faktorëve, pra i sistemit të këtyre katekolaminave, i faktorëve psikosocial dhe psikodinamikë që ndikojnë në ndikojnë të këta persona që të hynë në rrugës së kumarit patologjik ose të lyrave të fatit. Tek faktorët, tash ti përmendin faktorët psikodinamik, për shembull këta persona kanë një ego dhe një superego të dobësuar, e cila bashkëshoqërohet me trauma psiqike të cilat janë prodhuar gjatë periudhave të fëmirisë. Ka autor të tjerë, domethënë që thonë që këta persona kanë një dëmtim të unit vetë, ose një fragmentarizim të personalitetit të tyre, kanë një deprivim gjatë periudhës, deprivim të emocional gjatë periudhës së formimit të personalitetit, dhe tek loja, te lojrat e fazit gjenë, si me thënë, ato emocione që ata nuk i kanë gjetur gjatë periudhave, ndoshta të fëmirisë ose më pas, i gjejnë në këto lojrat e fatit. Bulojnë komplekset e inferioritetit? Jo, nuk mund të themi për komplekset e inferioritetit, por thjesht... Po koja që mund të jetë edhe e kundërta, kompleksi superioritetit, pse? Sepse janë dhe njerëz të cilët në përgjithësi, unë nuk di ta shpjegoj si doktori në mënyrë profesionale, po janë dhe njerëz që në përgjithësi nuk kanë njohur ndonjëherë vlerën e lekut, që do të thotë. Ti në jetën tënde nuk e di, besoj që jemi dakord. Do përmendim prapë kështu që kjo, domethënë. Domethënë ti në jetën tënde mundesh që mos kesh provuar se çfarë do të thotë vlerë e lekut, mos ta kesh fituar vetë. Unë kam përshtypjen që brezi që përfaqësoi unë në përgjithësi, jemi një brez që kemi ardhur nga diktatura, kemi pasur një familje intelektuale, jemi rritur në një mënyrë të shkëlqyer për atë kohë. Kemi qenë njerëz të cilët na është motivuar më tepër pasioni për gjërat veçanta, siç është arti dhe kultura, dhe në këtë mënyrë ne kemi qenë jashtëzakonisht të papërgatitur për sa i përket prekjes së realitetit konkret në një periudhë tjetër. Kjo hyn tek faktorët psikosocial, domethënë këto persona që vuajnë këtë smundje, domethënë zakonisht janë produkti i familjeve ku paraja vlerësohet më tepër se nga ana materiale, domethënë paraja vlerësohet nga ana simbolike si në vlerë materiale. Dhe nuk i vjet theksi, domethënë para si vlerë
për ta ruajtur ose për ta për planifikuar ose për të kryer buxhet. Por më tepër familjen që atë kemi folur për lojtarët, kemi folur për biznesin, kemi folur për mediat që kanë lidhje me bastën. Unë në fakt i respektoj të treja kategori, megjithëse nuk ndaj të njëjtat mëri po e quaj me yllin ndaj biznesit në Shqipëri. Kam përshtypjen që dhe ky biznes mund të jetë i lirë dhe i tatushëm. Gjithmonë pavarësisht nga jetë ndryshimet, keni nuk duhet të keq kuptohemi në këtë moment. Me ky lloj tregu më trembë gjelatin, nuk më. Shqipëri do hyj. Çështja është që duhet administruar siç i ka bota. E ky është mesazhi. Dhe bota nga shojmë, përpiqemi të shojmë ne është e thjesht në këtë pikpamje. E kam. Të licenson, të jep mundësinë që ka. Të kontrollon dhe vendimori të kontrollon. Nuk mashtron tjetrin. Humbës ka në perëndim, këtu s'ka vrarë njëri veten. Duket kanë vdekur njerëz, duket kanë vdekur pushim zemrën për këto ruletat. Nuk ka vrasje kështu drejt për drejt. Në perëndim në mënyrë normale vrasje janë ajo kategori siç e shpjegoi te doktori të gjitha. Por çështja është që ky duhet të funksionojë si një biznes që të mos mashtrojë njeriu në mënyrë masive. Atë, jo pa qëllim në fund të emisionit kisha një informacion për ty, ylli, është duke u përgatitur ligji i ri dhe besoj se kriteret janë goxha të këndshme, është në trujezën e ministrit të financave, ka mbështetjen e kryeministrit dhe është një ligj që besoj se do rregulloj shumë marrëdhënie mes lojtarëve, biznesit edhe shtetit. Po kam fjalë për atë ligj që ne kthyem në parlament në fund të vitit. Është i ripunuar. Ai ligj përveç se e keqëson gjendjen, pra shikon, e shënon në monopol. Dhe monopoli është më rrezikshëm akoma. Jo, më mirë monopoli. Unë nuk e njoh ligjin fare në këtë. Ajo është një monopol që sa të shkatron shulja në këtë ligj parlamentar. A duke të thënë vendin në bingo. Që një kryeqytet, një kapital siç është Tirana sot, ti jetë kthyer që në çdo pëllëm të ti të gjesh lojra fati, nuk ka banalitet, nuk ka më falë okay. Shprej mbanjo më të madhe. Të paktën duhet rregullohet sepse është një kryeqytet i cili nuk mundet dot ta pranojë një gjë të tillë. Shikoj si funksionon Keli. Në po të duan ta bëjnë, po të ke vullnetin e mirë qeveria, shteti në Austri. Pjesën ndërmuese ka dy gjëse. Dy kazino. Pjesën ndërmuese të aksioneve ka shteti. Dhe e merr i çon paratë fituara aty te jetimorët. E kuptoj. I çon te mirë, njerëzit në nevojë. Është një diskutim më i gjatë. Çështja është, po të dojë shteti, më njëherë rregullon këtë fenomen dhe ashtu si tha Ervini, nuk e mbush vendin në çdo milimetër një lloj fati. Dakor. Dhe fatkeqësisë së njeriu në nevojë në këtë vend ti shtosh dhe një në çdo metër ti thuash ndalo, hyr këtu. Ndalo, hyr këtu. Pra, ky është një vend që ky pra duhet të kemi një shoqëri më të shëndetshme, nuk duhet të kemi një shoqëri që të provokohet, që të mos jetë një mashtrim gjatë gjithkohës. Edhe po të jetë ka njerëz që do bien brenda të gjitha. Atëherë, ka rëndësi kjo punë. Si zakonisht, unë ti e di që kombinati mbaron me disa rrezikshme. E di sa e rrezikshme është kjo. Në rastin konkret, duke u fuqizuar një shoqëri, Elena Fati. Atëherë ti ai do të shtojë një rrepunës më tepër të shtetit korruptuar, sepse do të ketë mundësi shumë të mëdha se sa sot. Pra, dhe ti që do vishë ta kontrollosh, do jesh në librin. Nuk mund të bësh ndryshim ti nga shtetet. Do jesh në librin e pagës së atij që ka kazinon. Okej, një sekondë. Okej. Dakor. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, njeriu më i pasur, i rjetit më të madh kazinove, është Donald Trump. I cili disa vjet më parë të hyri dhe kandidat për president. Qesharak, mori disa vota, por është aktualisht një nga njerëzit më të pasur të botës, dhe është njëri që kontrollohet nga një pjesë e mirë e shtetit, derdh paratë në për gjepat e... Si që është trafiki, influenca është kjo botë. Ti nuk mund të shmangësh do të korupcioni në mas... në gjithë botëm. Dhe në shtetet e Bashkuat Amerikës, ku Bigjozi është një element i institucionalizuar në vënde të rëndësishme si që është Vegas, Las Vegas, si apo Atlantic City, pronari më i madh është ky njeri, i cili trafikon me njerëzit e tjerë, mban pushtetet, mban qeverit, që vinë dhe gjykojnë. Ata do ta marrin në shpëtim. Dikush e merr këtë punë, por nuk e hap në të gjithë vendin, nuk e bën koler. Mos ta vazhdojmë të debatin. Të thash edhe një herë pra që monopol është ai. Të thash edhe një herë që kombinatin do ta mbyllë me happy end, por atmosfera është pikërisht ajo që thotë
edhe zoti Rakipi, pra atmosfera që vjen nga Shtetet e Bashkuara, por që një mini atmosferë është edhe në Shqipëri. Tek e fundit, fillon fundjava, këto ambiente janë plot me njerëz, janë të gëzueshme, janë njerëz që kalojnë kohën, nuk janë gjithmonë të dënueshme. Pikërisht, trupa e Albinakos ka eksperimentuar duke nisur numrin e baletit jo në kombinat show siç ka bërë për herë, po diku gjetk në një nga këto ambiente. Le ta ndjek. Me gjithmonë fundi ëmbël i një emisioni. Faleminderit zoti Rakipi që ishte në studio për gjithçka the. Faleminderit Monika Luboja. Faleminderit Lefter Sinani dhe përshira tjera. Faleminderit gjithçka. Ju uroj suksese. Faleminderit Anjeza. Ju dëshiroj shumë faleminderit dhe sa më tepër suksese. Faleminderit zoti Roçi. Atëherë, kombinati mbaron sot, por ndërkohë takohemi përsëri të premte në orën 20:30. Ju vajza jeni me mua.